Gjykata dhe është mirë që s'kontestohet, sepse na këtë pavarësi e kena marrë me të keqat mirë me atë plan tatizarit, që e përcakton që na du t'i apo të drejta po, plus... Cila është ratifikun ku dhaneve publike e para apo e dyta? Apo e tëjeta apo e 17-ta? Madhveshja par është obligim shtetënuar, ndërkombëtar, o zoti Gashi, kuptoj e për këtë lecion. Po, po, marrë shumë interpretime juridike, jo, te për të pasur juridike që jo fakti janë. Kjo ka rëndësi, kjo ka rëndësi, sepse me njerë për fat, për pak do të kemi edhe një lidhje të drejtë për drejtë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, marrë parasysh se zoti Derek Chollet dhe zoti Escobar kanë bërë një shkrim të përbashkët ku i kanë bërë thirrje Kosovës që të themelojë asociacionin, por nuk i dham përgjigje thirrjeve të Hillit, se tani po i bie që pala kosovare të jetë destruktive, sipas kësaj deklarate. Ku bre destruktive, pse destruktive? Sipas kësaj deklarate po i bie kështu. Po, marrveshja nuk do të jetë lehtë për asnjë rrugë. Mendoj se Serbia është gati edhe konstruktive dhe shpresoj që të gjithë pjesëmarrësit në negociatat veprojnë njësoj. Kjo në mënyrë të tërthort, po ta jep, po ta gjun, po ta krosson topin ti që ti secili secili ambasador i shteteve të huaja, mik aliat i jonë. Shteteve të huaja është ambasadori i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Secili ambasador, ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe shteteve perëndimore që na kanë nimu dhe na kanë pru këtu ku jemi. Që pa ta, që shtot Milajm Zeka, s'kishë mujt me kënë se janë baba dhe nona këti vendi. Me gjithë respektin, na para se t'jemi ndërkomtar, ose ajo me pejorativ, kozmopolitonka, na njerë du të më konë komtar. Edhe me po interesin kombëtar. Tash në qose a priori na e nxjerrim Albinin si anti-amerikan, Albinin si destruktiv, Albini nuk po pranon, Albini po na qon humner, ka me morë në qovë këtë ven. Edhe si cili diplomat, pri ma i rëndësishmit, deri ma të parëndësishmit, quot e deklaron mirë e mrapsht. Çka është ky viktimizim i Albinit? Edhe ty skobre kjo viktimizim, po pse është kjo viktimizim, atër kemi servilitet, po pse, kemi pajtushmëri të vetë. Po pse po e viktimizon ka që i ka 52%? Kush është njeri unë matë pushtetë shumë Kosovë? Kush është servil? Po kush është? Po pse e ka viktimizon në burë? Kretë via opozitarë. Po pse e ka viktimizon njeri unë matë pushtetë shumë Kosovë? Gjithë opozitarë të servil? E gjithë via opozitarë, edhe e gjithë via opozitarë prej ashtim të aty në Qeporin, kështu në distancë e ka qeveria përgjithësi, mos të njopi me emër, dhe një pjesë e konsiderushme e medjave. Po, bobre, Albini, Albini për një me është në gjinave, dhe në shumë keqë, qërë shpenë të i bobre, abedin. Dhe si cili një, cili ka rezonin matë vobre, shtetnos, në qovë se në këtë nuk e dinë se të gjove këtë pjesë, se kjo është pak problematike, të kuat një pjesë e madhe e opozitës janë servil dhe një pjesë e medjave. 52%. Janë pajtu shmëri të verbet. Që dy vjetë është njeri u mëj pushtetëshëm Kosovë. Që dy vjetë është njeri u mëj pushtetëshëm Kosovë. Që dy vjetë është përgjesh për ty me të ndrejsh spitalin, në cilin ti e shumë familjarin tonë. Tem tjetër o kjo. Dhe ala nuk të ka ndrejsh. Tem tjetër o. Që dy vjetë. Që dy vjetë. Spitalin Arsimin. Është përgjeshës për me të regullu pensionin e prinderve edhe gjyshërve tonë. E ta ka bo aty shkakot jo lidhe me Serbino të çka ka lidhje me negocim? Që 2 vjet ka me politikën e jashme. Se jetë se pas kanë rënë spitali Prishtinë. Çire sa, çire sa zë. A po tash te spitali se këto pa të lutem. Dhe që 2 vjet. Po, është kjo gjë më tash. Është për gjest për me ta udhëhesh politikën e jashme. Që 2 vjet është për me ta udhëhesh për gjest për me ta udhëhesh politikën e jashme edhe me ta prunë një sukses të vetëm. Tregom atë cilin sukses ta ka prunë që 2 vjet. Duhet përmirësim aty. Veç një. Po, vesh një, ma radikal duhet. Tregom që 2 vjet. Ma radikal, ma ekstremisht. Tregom që 2 vjet. Ma me i vajim i pasrua të. Që ta soli lideri më i pushtetshëm i të gjitha kohërave në Kosovë. Po, është prit ma shumë. Po, edhe unë pak dorë. Unë nuk po thom u prit ma shumë. Po, sa qërish në arsim edhe qa përmene e shëndetësi. Unë po thom ti si njohës dhe si pritës i jash zakon shumë i ndryshimit në Kosovë. Po, pritës i jash zakon shumë. Tregom a vesh një rezultat që ta solli udhëheqja politikës jashtme ndaj liderit më të pushtetshëm të gjitha kohërave në Kosovë. Ta ka kthyn binore normale negocimin, që të kenë shkrim aty. O tregoma një sukses. Yes sir, yes sir. O tregoma një sukses. Bunjota. Tregoj thuj që do të kanë avancu Kosova. Ata tema një suksese dhe tregoma një sukses. A po. Çka duhet më ndodh më shumë? Po më po spin tash. Çka duhet më ndodh më shumë që 2 vjet? Performanca çka duhet më ndodh më shumë që 2 vjet? Që ti më e kuptu dhe më fillu me dyshu që ndoshta nuk e ka bashmir. A është problematike kjo deklaratë e Hillit, zoti Ahmeti? Cila? Kjo deklaratë kur thotë Serbia është gati dhe konstruktive, shpresoj të tjerë të tjerë. Po pse duhet më njoh zoti Hillit? Është alarm. Kristofer Hill.